kur fa relevancën e shkrimin në qatë dokument. Jo, e ka relevancë, sepse tash fuqit që jetu kap veç për shkrimin. Po, s'ka... Dikush e ka shku asociacionin. Gjam, jo, po flas për në shkrimin e marveshjes ka pyt, jo për në... Marveshje, si pas deklaratës e gjyrtart ma e lartë e administratës amerikane, jo që nuk janë në shkruar, mdo këtë me gjak janë në shkruar, qepse tash amerikant janë shumë serios interesuar për... Qka për ndodhë që Serbia për e shkenë marveshën të drëpëzumë qëtë Evropës? Qka për ndodhë që Kosova paska